Është shumë lojtar të mirë, që cilët janë prodhimi kampionatit tonë që kanë vajtur jashtë. Ndër këto raste është Cristian Abazaj. Cristian Abazaj. Cristian, Cristian, përshëndetje. Abazaj, më dëgjon? Përshëndetje. Mirëmbrëma. Cristian, mirëmbrëma. Natyrisht, riktheni në ekipin kombëtar dhe më vjen mirë personalisht që të shikoj aty, Cristian. Faleminderit. Sepse ke qenë një ndër shpresat e mëdha të futbollit ton dhe shpresojmë që ende e ke moshën që të bësh mirë. Normalisht prishmërinë kanë qenë mëdha nga të gjithë, por në erë futbolli është dhe fat, edhe tani nuk do t'jale dhe fatit, po në momentin e mija më të këshia kam pas probleme, po gjithësi besoj se kam në mrava ato, pasi deri në fund kisha një dëmtim vrënd, pasi këputa ligamentin, në stërvitje dhe umë gjithë kampionatin. E kuptoj, duhet pak optimizëm të kemi të gjithë, sepse po hapëm atë thesin e ankesave, unë sa probleme mund të them tani në këtë moment. Dhe të shikojmë gjithë të gjithë me optimizëm, gjithë gjërat. E rëndësishme që jeni ekipi kombëtar, si unë ndjeve me djemët kur ishen kombëtare, të duk, erdhe aty, ndjeve diçka? Sinqerisht më duk të jenë dhe realist, më duk sikur ajo e ma e menë shumë mirë atë grëmëllim në parë që janë bërë në kontare në A, më duk se atë ditat parë kërë qënë të mjetë në shkollë, përton? Qartë. Si është atmosfera me djemë? Po atmosfera është me shumisën e qënë dhe njifën, pasi kemi lytë kundra, disa kam pas në ekip, atmosfera është pozitive, që qënë janë mjetë gjithë, po punojnë edhe po japin 100% që të shofin edhe vetën e tyre për tarme, më tonë, të është diçka pozitive kjo. E kuptoj, naturisht, me jatë ndeshje rëndësishme me një ekip që do të marri pjesë në kampionatin botëror, Katar 2022, një ekip i cili është organizatori gjithë i eventit, i këti eventi madhështor, ku gjithë planetin manë frymën dhe shikon pikrisht atë, letë themi, fest futboli, edhe për ju do t'jeti test i madhë, apo ja? Sinqerisht, unë shikoj si një ndeshje, si një test mjësorë shumë pozitiv, sepse se është një nga të ndeshje ku thua që se cilin të tregoj vlerat e ti, sepse se jo, një parqitje e mirë dhe dinjitoze me një ekip mi komptarë si Katari, besoj që edhe t'hapen rrugët për ndeshje t'ja me ekip mi komptarë. Do jesh në formacionin fillastar, do shënosh në një gollë? Po tani shpresojmë, pasi unë sot të bashkova me ekipin, pasi dje kisha ndeshje me ekipin tim, sot të bashkova me ekipin, brother së vitin e parë, çdo gjë shoqë tani ajo është pjesë që i përket trajnerit. Okej, në një pyetje no? Lidhur me ekipin kombëtar? Lidhur me kombëtarët. Mendoj që duhet të jetë, sepse është djalë që ka pas performancë mirë gjithmonë, ka kërkuar vetes edhe nga momenti në grupin që është i përformuar, mendoj që është nga kryesorët, kështu që duhet të jetë pjesë e formacionit. Ajo që do të pyes Cristianin është eksaktësisht lojtarit i cili mund të pyetet në lidhje me diferencat që ka mes kampionatit ton dhe kampionateve të huaja. Është ajo që thotë Reja që lojtarët këtu kanë mangësi teknike dhe taktike? Po besoj që trajneri këtë pjesë ka bërë, pasi mund të jem realist. Ku kam bërë transferimin tim, pare kam bërë nga një ekip modest, ose një ekip i vogël, si luftëtarin. Kam arritë të shkoj me një ekip europian, që është ka qenë për erë në top Europë, si që është Anderlecht. Aty kanë qenë, pavarësisht shumë mund të them që dëshira ishte shumë e madhe, por do t'isha dhe qikë realist, pasi shkoj nga luftëtarin Anderlecht, ishte njësoj si përshkosh nga Verona në Real Madrid. E kuptaj. Edhe nuk besoj që isha i përgatit për atë loj sfide, pasi Anderlecht ishte nga do ekipet që kërkonte për erë, dilte kampion ishte për erë në presion nga shumë gjëra. Po, një gjërë së gjërë letarëve shqiptarë që në moment që të arrinë të marrë një ofertë konkrete nga jashtë, të mendojnë pak më gjatë edhe jo të mendojnë e shkurë sa mendova unë, sepse unë u të ndova shumë nga... E ke fjallën për Aslanin këtu? Jo, Aslani ka linda të tjene. Aslani regullë është, Aslani po mërë minutët e vetë me inte. Jo, receta ose sugjerimi, ju a ishte do më thënë që ti marim shkallët më mirë një nga një me ekipët, se sa të shkojnë të një ekipi malë si që vajtët ju të Anderlecht? Ti bëjnë pyti, jo. Po. Pa dëshim, unë atë dhe kur kam fojnë shpesher me shokët e mi që dollën tani në një moment mirë, i kam sugjeru për erë që
më mirë pak dhe sak se sa ndonjëherë shkosh diku që nuk e i përgatit, sepse pasaj ndodhin gjëra të tjera që nuk... Zhupa i pyeti, Edi Zhupa. Unë do të pyes për diçka, për sa i përket kur ju vajtet ka Anderleti, sa orë në ditë bënin pjesë taktike? Sepse këtu është ndryshimi. Që jemi sinqert, fati më mirë sepse unë kur jam bashkuar në ligë, jam bashkuar në fazë paditore direkt edhe mend që bënim tre stërvitje në ditë, mos gaboj mëngjes, kishim dy herë edhe një herë mbas ditë, për sa i përket stërvitjes së mëngjesit. Tre herë stërvitjesh në ditë, Kristal? Tre herë te Anderleti. Faza aqe. Faza paditore. Por gjatë kohës ikën në klub, ikën sikur filloje punën, në mëngjes e ikën darkë. Po. Pastaj kisha për parë një time e kam kuptuar se çfarë është edhe ushtria për disa. Po pse ushtri ishte si ishte janë ato në çiksi ishte te Anderleti. O sulce. Një sekond lutem. Po u paraqitim klub. Më fal se do kemi kohë. Po. U paraqitim klub 8:30, 9 kishim mëngjesin, kishim normal këto gjëra. Pastaj në orën 4:35 unë isha në klub non stop. Nuk është si këtu në Shqipëri 2 orë dhe bye bye. Po s'ka aty, ka akomodim. Ta një Shqipëris të ke përësishtë, për e që ke dalë mirë. Jo, ta një gjojtë, ka shumë njërë që nuk e dinë. Jo, për taktikën që dalim dhe kereja. Po jemi taktikën, një sekundë, se kjo është shumë rëndësishme. Ikën në klub, ikën në mëngjes taktika, e di. Po jo, më po, ta më shasë për pjesën e treningu. Sa i ka bërë një orë atje, ka bërë taktikën, shdo ditë. Ja, pyte, e di. Sa ishe, do me thëmë, pjesa kohore e stërvitës që ju bëni taktikë? Gjatë procesi stërvitor. Që stërvita nuk i ngjason stërvitës, sepse nga... Jo, më si ka liaborun, të kuptoj se ndryshon. Po, kryesis, për që mund të qo ditë. Tanë të marrë këtë stërvitë me intensitet shumë klartë, të mërë bërë në ujë pak intensitetin e pasaj taktikën e bënë basë kundërshtari që ke, sepse jo që dhe apë ndështin e taktikë, sepse vardë dhe kundërshtari që ke përbatu, të apërgatis e ekipin në atë mënyrë që... Jo, e kam fjallën si aspekt kohor, që mos i shkëm shumë të një dhe shumë detaj, Edi, klutem, që mos i shkëm me detaj, sëse... Po do dalim këtë tema që thotë sotia, që thotë Reja, se Reja prandaj ka marrë atë tani, sa ishtë taktikë, është lytari i formuar, se po nuk ishe nuk të merë. Se nuk ka dhe shumë kohë që të në rrine. Kristal, në fakt doja të bëja unë i pytje. Edhe unë i pytje doja të bëju, po normal. Po thashtë të talinim Kristalin, po. Ja, ja, dhe një pytje nga unë, Dorisa. Mund të themi që një ndër ëndrat e tuja që besoj e ke ndërruar të jeshtë e ke ekipi komtar, u realizua. Po, ndo një ndër nga jeta private të është realizuar? Bo, thash drilonë, me vetëm të punka, do më thëmë nga të pojë gjiletarët me këto përgjë. Qërë zonë, se vështë, e di që është pytja tjetë. I kemi trajnerit këtu për gjërat tjerë, unë po e diskutoj për diçka tjetë. Unë për pytja të drita jodë. Kristal, që mos marrim shumë ka. Edhe unë do të përmbledh me dy fjali, që të jemë 100% i sakt. Pa? Kur isha pjesë e vetare, isha 18-19 vjetë, që ndërëja të isha në ekipin komtara, atë gjë e arrita, pasi isha arrit ma të ëndër, dhe me të vërtet është ëndër për shumicën e tarve, pasi prej shumë faktorë është në Shqipëri edhe nuk është Kristal, mos të kapimi të ëndra parë, u realizuaj para, kapimi të ëndra tjetër. Do të përgjët në dy lafe, edhe të ëndra të gjithë, mi fjallë, është në realizuar. Jemi në ëndër, po fejmë gjumë kur të gjohen përse në realizuar. Ta nga të shumë pak Kristalin, shpërdojnë shpejt. Luan tek Istanbul Sport, aty ka shumë shqiptarë, në fakt, Roca është një ndërta, gjithashtu edhe Temi, Guri, ju erdi së fundi, po cilin nga ta të komplimentojme shumë dhe ndoshta bë pak, jo gjelos, po mërzit që nuk i erdi ftesa, se komunikoni shpesh. Shpejt, drilon, sepse nuk... Kjo është pytja, s'ka. Ti e njëse shumë keqë, në do të thuaj pjesë Istanbul Sport, ato e quen edhe vete quen Arnavut Sport, në të Istanbul Sport. E bukur, fantastike, kjo mbëlqeu. Next, shkojmë, Silvio. Gjithë qunat, gjithë qunat jemi mirë, me tonë drejten, gjithë qunat më ka komplimentu pasi tjetë si me rocën që njëm shumë vite për pare dhe rëmë nga të që shëshërin gjithmonë dalin bashkë me Valonin, me Gurin, me Topalin. Me i fjallë është një harmoni pozitive dhe rrimë gjithë kohës bashkë. Jo vetëm të ju, po aty gjithë kategoria, letëthemi, ajo që luani ju në Turqi, ka letëthemi një eksport shqiptarë, nga Shqipëria kanë vajtur atje dhe luin gjithë, është numri madhë. Po shumicën e këtyre, 90% që e përhoj që mund dhe Roca, ishim me sija i glita, ishë për tine. Lokomotiva. Po në komptare, dojë të rejgjë shë Rocën. Po, e shi ka... Nëse vazhdojnë... Okej, drilo që më shkojmë... Nëse vazhdojnë, apo për qëtë. Kristal nuk duhet mbaj, po më thot edhe Silvio, edhe Vjosana, du t'i bëjmë dhe ne nga i pytje, se se kemi shdo ditë Kristalit. Okej, Silvio. Pytje s'kam, vetëm me që kena fillu bosh të luftetari, kena editu edhe bosh Kristal një rëmvla.
Edhe vetëm kemi luajt bashkë luftëtarë. Edhe kemi jetuar bashkë. Edhe vetëm du t'i uroj shumë fat. Edhe këtë ndeshje, edhe te Istanbul Sport, edhe inshallah ndezë ai Fitilić, se po ndezi Fitili Kristalit. Nuk mahet më. Po ai super shumë. Jo, unë në bisedë shikoj shumë të maturuar, shumë më të pjekur dhe është kënaqësi që të shikojnë këtë nivel. Jo, shumë ka qenë gjithmonë i pjekur. Jo, jo, tjetër gjë, profesionalisht po thas. Sepse nëse dikur nuk do thoshte i pjekur natyrisht ka qenë. Është pjesa e eksperiencës. Flet për letemi për andaletin dhe gjithë me radhë. Pjesa edhe unë nuk e kam shumë fen me thon drejtën se kur i ri edhe të vin shumë gjona. Në jetë. Okej, Vjosana bë edhe ti pyetjen. A baza pyetja fundit e zot mbaj më. Dua të kthejmë pak tek kombëtarja. Besoj se i ke parë, i ke ndjekur ndeshjet e kombëtarës. Si të zhduar performanca e tyre në ndeshjet e kaluara, një performancë jo e mirë e kushezimve, dhe sa të gjatë është e rrugëtimin e rejas? Mos më ngatëro çunin me ekipin kombëtar, se tani se ati është ajta kë, pyetjen, po pse më ngatëron tani? Po një mendim të ti, se është e kombëtarja, okej, jepi. Po të shi, kombëtarja nuk është nuk ka prodhuar, jemi realista. Grupin që ka tani, për shembull, besoj që ky është një nga grupet e tyre më i mirë në histori të Shqipërisë, mund të them pa pikë dyshimi. Pasi dihet çka kualiteti kanë lojtarët dhe kulmin e lojtarëve. Për sa i përket trajnerit, besoj që edhe trajneri nuk është do futet fushë fitoj ndeshjen, por ato gjërat që ka dërguar trajneri ata janë munduar ti zbatojnë nuk kanë pas shans. Qartë. Kjo mund të them edhe që trajneri nuk ka pas fat, nuk është çudi, kuptoj. Okej, si del ndeshja me Katarin Kristal, si ta mbyllim? Miqësorë. Me Katarin shpresojm të fitojmë. Edhe pse jam mos shënoj me këtë me golin tim. Do ishte fantastike, do na bëj qefi këtu në studio natyrisht të gjithë këta. E rëndësishme është fitojmë pas, e rëndësishme ka ai trepish nuk ka. E rëndësishme është që je kthyer në formën tënde më të mirë, ke lënë pas dëmtime dhe po shijon momentin me ekipin kombëtar dhe më pëlqen që shikoj me atë ngjyrë se të shkon. Dhe shpresoj që të kesh sa më shumë rezultate. Kënaqësi që ishe në Ora Sport. Faleminderit Kristal, duroj suksese. Faleminderit.